E mora fjalën në fund të këtij sesioni të 6 legjislaturës së 10 kuvendit për të ndarë me të gjithë ju një informacion që në respekt të institucionit besoj se duhet ta jap duke ju parë në sy. Të dashur kolegë maxhorancës parlamentare dhe të respektuar kolegë opozitës parlamentare. Ktu sot mbyllet shërbimi im 3-vjeçar në krye të kuvendit si rezultat i një situate personale shëndetësore e cila ma bën të pamundur të kryej detyrën e lartë funksionarit të dytë shtetit me angazhimin kërkues që kjo detyrë ka. Jam përpjekur të jap më të mirën çdo ditë për të siguruar mbarvajtjen e punës së këtij parlamenti, pa e hyrë në hak askujt në këtë sallë. Nëse dikujt i kam krijuar një përshtypje tjetër, e siguroj se nuk ka qenë në asnjë mënyrë qëllimi im. Nëse me ndërkënd kam gabuar padashje, i kërkojnë ndjes. Nëse momentet saktuar as pak të lejta kur kjo sallë ka përjetuar situata të palavdërueshme konflikti, kam qenë detyruar të marr anën e arsyes dhe rregullores së këtij kuvendi, këtë nuk e kam bërë si pal, po si e para mes 140 barabartëve. Fatmirësisht, përtej akteve të politikës teatrale këtu në sallë, ku kam marr edhe ndonjë sulm të pamerituar verbal, nga puna jashtë kamerave, më mbeten ndjesia e mirë e respektit që më keni dhënë që të gjithë ju. Ju falenderoj të gjithëve dhe shpresoj që të gjithë të kenë të njëjtën brezë nga unë. Dua të falenderoj të gjithë administratën e kuvendit për punën e madhe që bën çdo ditë në mbështetje të veprimtarisë parlamentare. Dua të falenderoj të gjithë punonjësit e shërbimeve mbështetëse për përkushtimin e tyre në punë. Dua t'ju uroj me gjithë zemër të gjithëve ju që të keni motivimin, angazhimin e shëndetin e plot për të vazhduar misionin fisnik për fajësimit të shqiptarëve. Po e mbyll me lutjen që të mos spekulohet politikisht me këtë largim timin të padëshiruar për të pashmangshëm, sepse besoj se nuk ka asgjë më njerëzore se sa pamundësia që më detyroi të ndërmarr këtë hap. Shumë faleminderit me mirënjohje për të thellë për kolegët që më dhanë privilegjin e besimit të tyre për këtë detyrë, për zgjedhjet që më dhanë votën e tyre për t'i përfaqësuar në këtë kuvend, ku do të bëjmë më të mirën deri në fund, por dhe për familjen time që më kanë qëndruar pranë në çdo hap. Tani do të kemë më shumë kohë e mundësi të qëndroj unë më pranë si familjes, ashtu dhe zgjedhjeve të mi. Një mirënjohje falënderim veçantë kryetarit dhe kryeministrit ton, si dhe shoku tim tani të vjetër të armëve Edi Ramës, pa besimin dhe mbështetjen e tij të përhershme që nga koha që mora drejtimin e njësisë administrative nr. 1 në Tiranë 17 vite më parë, nuk do të kisha arritur dot të bëja kaq shumë rrugë. Gjithë të mirat për ju dhe familjet tuaja. Faleminderit edhe një herë. Kalojmë në procesin e votimit. Hapet votimi për prezencën.